sora. Po, me që jemi te shefi i UDBS Jovica Stanishesh, që është qytetari Miloshit, na shtaki informacion që ai është takuar në Brezovic me disa krer politik të klasës tonë politike të asaj kohe. Derisa ishte Kosova në okupacionin e Serbisë, ata këtu ju sjellë kanë shëtit sikur gjetiu në për Serbi. Ata e kanë konsideruar Kosovën pjesë Serbisë. U konë një farë objekti si një si shtepi zyrtare në Brezovic, i thesh në policis, po ka erë shfryzoj për nevoja zyrtare tjera, ato e patën bo si rezidencë të vetën, policia, mos më thojmë policia e Kosovës, a e ishte polici e Serbisë dhe Kosovën, policinë e Kosovës e kishte si kur tash që e kanë policinë e regionit Nishit apo Pajtë Vojvodinës e kështu, po kanët, jo vetëm atje qitu ndërtesën e policisë. Pa mund të di me emra për shumë të kush ka qenë në atakin, se përfullin shumë emrat prej Kosovës. Po që ata që kanë qenë në shërbim Serbisë, në fillimisht që atëherë, meten që u donë pej neve këtë policis, Rahman Marina, Jusuf Karakushi, do sërbë që ishin aty ma faktor se këta në polici, për tjerë nuk di, ama ajo u botë një prej statusit një veni zyrtar që e kishtet Kosovës, u bosi e Serbis, me ta bashkëpuntor të vetë që kishte këtu, a kishte Serbia bashkëpuntor këtu, mas 90-s, deri në atë nëmë.